Nuk mund të dëgjoj e as të flas. Por punën prej mjeshtrit në ndërmarrjen publike banesore në kryeqytet, Abedini Sufi e kryen pa ndonjë të lash. Ky e fitoi këtë vend të punës që nga 2016-a, mirë po më herët, ishte përballë me diskriminim dhe me shumë vështirësi për punësim. E kam pasur jetën shumë të vështirë dhe në momentin që u punsova, jeta më lehtësua. Tash mbaj familjen, kam arritur të kem një shtëpi dhe një jetë modeste. Si puna Abedinit janë edhe tre të tjerë që vinë nga komuniteti i të shurve, por që tani gëzojnë kontratë punën në PB. E pikrish për ndirë të javës ndërkomtare të personave të shurdur, krej drejtërisë të mirqenjës sociale Dren Kukaj në bashkëpunim me krejone e në PB-s Hajdar Hoxha, inderuan punëtorët e tyre të kësaj kategorie. Si shenjë simbolike për këtë javë, ne sot ja kemi ndarë se cilë për tyre nga një mirë njoje të shkruan, nga një tablet, si dhe një bonus prej 500 eurove krahës pagës të tyre të regullë. Dhurata si këto i mirë pritër me shumë dashuri. Si pas shoqatës të shurdhve, janë afër 400 persona me këso aftësi, por që shumë pak për tyre gëzojnë një vend pune. Unë ndihem shumë krenar për punën që ka bërë kjo ndërmarrje në punësimin e personave të shurdhur, për shkak se le ta shohin edhe shoqënia se edhe ne si komunitet jemi të aftë të kryejmë punë. Nga komuna e Prishtinës thonë se nuk e kanë ndërmend të ndalen dhe se do të ofrojnë mundësi punësimi edhe për kategoritë të tjera. Ndryshe, si pas ligjit, çdo punëdhënës është i obliguar që në çdo 50 punëtor të punësoj një person me aftësi të kufizuara.